veç do me cek një sen që mu më lanë brejtë, o në të mërame pash një video, sigurisht e keni pa edhe për juve dhe për gjallarve, një familje në Shqipëri, ndoshtë e jura rasti me e pa, ka ardhë një program prej botës arabe në Bila i Wadi, ka ardhë para Ramazanit, disa ja para Ramazanit, ishte edhe në Kosovë, ishte edhe në Shqipëri, edhe e kanë filmu e kanë inqizu një familje e cila në kohën e komunizmit kishte qenë familje tipike e aty në djelmoshave të ashabul kef. Familje e cila në kohën e regjimit të gjagjit Enver, kur ka ardhë urdhëresa zyrtare për të ndalu feja në Shqipëri, kur u ka ndalu njerëzve faljen e namazit, agjerimin e mujtëve kumë të Ramazanit, kur ja u kanë rënu gjamiat, kur u kanë hek femrave shamiat, një cikur Ministria Arsimit të ne, pra fërsisht në alo kemi gjagjista, edhe pse emnin se kanë librezët i kanë dru, por në zemër, ende e kanë marak gjagjin. Dhe qa ma i keqa ku qëllën njëjt emni edhe mbi emni. Edhe ato fore për ndales të dinit Allahu Teala, kishin qenë edhe në atë kohë dhe subhanallah një bur emnin ndokën nëse zgabaj Baci Shaban, bab i tre fëmijëve, tre djemve, dy djem në moshën 30 vjeçare, njani e pat emnin Ramadan, njani e pat emnin Idris, njani e kish pas emnin Ibrahim. Ramadani ishte si duket djali më i madh. Tash i kishte diku 80 e kusur vjet, një burr që pash në video me mjekër të madhe i cili si duket ishte mohikani i fundit, ishte barci i fundit i mjekrës si tradit suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në kohën e gjaxhit. Kurse kishte hek sunetin e mjekrës edhe gjatë periudhës së gjaxhit. Në periudhën kur ndalohet feja zyrtarisht në Shqipëri, këta subhanallah bëjnë hijret si ku me pasar dëgjalli dhe i grahin malit të nalt, shkojnë bjeshtë për nalt edhe shkojnë në një shpellë. Baba me tre djemë. Edhe shkojnë në atë shpellë edhe qëndrojnë të izolum prej dynjas për me mbrojt dinin e Allahu Teala, me mbrojt sunetin e pejgamberit alayhis salam, me mbrojt namazin e tyne, agjerimin e tyne, dhe qëndrojnë në shpell hiq ma pak se 30 vjet. 30 vjet lozan. Shqipnin ton. Që pram kjo video më ka shti edhe një herë me qenë krenar që i takojmë ti poplit që Allah i midis popujve evropian e ka zgjedh me qenë barc të islamit në racën evropiane, elhamdulillahi ladhi hadana bi hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Falënderimi takon Allah që na ka uzu dhe mos me pas qenë uzimi i tij, s'ka pas kush që na uzon. Andaj vërtet jemi elhamdulillah të nderuam që i takojmë këtij popullit. Bab i cili ka marr evlat e vet dhe evlat të cilët e kanë dëgjuar babën, dy vllazën, dy djem mbi 30-at i vogël 13 vjeçar kur kanë bërë këtë hijret drejt Allahut Teala. Baba pjo thot, kena me shku qëtu në mbrojtje të dinit edhe evlat pengojnë babën dhe kanë shku po qëndrojnë atje, baci Ramadan 80 e kusur vjet, Allah i gjennet e boft, e martoft me hyri kur njetë so martu. Ku ka pas? Në shpell, mu martu. Qështë keni agjeru mujnë e Ramazanit, për e pyjtë, qështë keni logarit që ka Ramazan? Gjdo vjetë për thot i kem hek, ka 10-11 ditë. Me tahmi, Allah i na i falë, për thot si të kem gabu na i ditë. Allah e këbar. Gjdo vjetë, me tahmi, kanë bo kalendar dhe takvim të vetin, me po Allah se kanë harru në agjerim mujtë bekum të Ramazanit. Dhe në ndodhë të pëthët që qëndronim 2-3 orë e vononim iftarin se e në vonun malë të lyf ushqim. Kanë shkun malë, di ka me gjithë ushqim dhe pa hajnë nëra 11 natës pe hajnë iftarin edhe pëthët Allah në e falë që e kemë vonun iftarin. Që kjo vlazën është e thebet, qëndroshmëri. Dhe në pytjen e bacit Ramadan që ti plakut, se atë ka porosit baba diçka para vdekjes, do të po baba na porosit ke edhe na thëjke sabër e vlat, sabër, edhe pse e kini zor, kur mos i boni i tat, mos ju nënshtroni qafirit, i tat boni vetëm Allahit.
s'ka me bojtat. Dhe këto kanë qenë prej fjalëve të fundit të babës. At kamet nei merak ty toba të Ramadanat, kamet nei merak, mu pas kon i ritesh, çka kishe bë? A di merak i plakut të dhe të kusur vjet me që kaq mjekë me kapuç të bardh, që shëhret me pa plakun bardh suneti pejgamberit alayhis salam. Çka po thot? Shumë kisha pas qep i fol fjalët e Waraka ibn Nawfal, që ja ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kur ka shku pejgamberi alayhis salam dhe e ka taku atë plak i cili për herë të parë mbas librave të çajta i ka tregu se ti je pejgamber i Allahut dhe Allahu ty të ka shpall nëpërmjet Xhibrilit alayhis salam pejgamberllëk dhe ka fillu zbritja e librit të çajit, thot kisha pas qep, Waraka ja ka thënë këtë fjalë Muhammed alayhis salam, kisha pas qep mu kon i ri e me të nimu kur populli të lufton. Batë se Ramadan bëdhët kisha pas qef, mukon, iri, me mësu dinin e mu bodave që i në rukët Allah ta'ala. Në satri kemi sot, sa e blat kemi sot, edhe i ptofim për Davidit. Në vend se t'i stimulojmë me qenë dave që i mruhtë Allah ta'ala, bon me Allah, Allah, inshallah. Se ishte moment i preks, me po një plak, nuk di kësh krim lezim, me po kishte iman, nuk dinte me filozofu, për besimin, akiden, e kishte aq të fuqishme, sa që lypte me qenë hizmeqar i këti dinit. E ne sot, subhanallah, jo vetëm që fëmin tonë nuk i bëjmë hizmeqar të këti dinit, jo vetëm që vetë nuk bëhëm i hizmeqar të këti dinit, por e zgjasim gjuhën ndaj atyne që munohën me i shërby këti dinit. Allah ta'ala, inshallah, i shpërbleft i arat këta muslimen. Allah, inshallah, jo kompenzon me gjennet ato vite. Allah, inshallah, edhe bacit Ramadan, edhe një vlahe arrova të tyne, Ibrahimi, i cili i kishte shkru, a i kishte ti shkrim lezim, i kishte shkru Enver Hoxhës letër, dhe i kishte kërku, subhanallah, që të kthehet rrugës Allah ta'ala. Edhe i kishte thonë, mos lejo që një jahudi i Gjermanis me ta prapë poplin tëndë, subhanallah. Mos lejo që një Marks me ta ndru dhe me elon poplin tëndë pa fe, e këshin marë, e këshin shtinë burg, e këshin dhonë inekcion dhe e këshin mytë, shalallah e ka registru prej shahidve, ja Rabbi. Allahi në vashtë derin fund të kësa jetës që t'jemi inshallah në këtë rrugë, në këtë din dhe në hizmet këti dinit. Allah i shpërbleft edhe njëherë. Selamu alaikum wa rahmatullah.